Sa herë keni përshëndetur mësafirët dhe keni kujtuar në minutën e fundit që nuk keni vendosur verë të ftohtë. Pranojeni se nuk ka gjë më të keqe sa vera e zjerë. Më poshtë do t'ju sjellim disa shishe verë që do të ftohen vetëm për 3 minuta. Gjithçka që në vitë ndoshta e keni tashmë në shtëpinë tuaj. Mbushëni enën me ujë të ftohtë. Shtoni okullin dhe kripën. Zhyt një shishe verë të mbyllur në ujë. Llogaritni vetë sasinë e okullit dhe kripës. Nxirreni shishen për 3 minuta dhe shërbeni verën e ftohur në mënyrë perfekte. Përkatësisht kripa përshpejton uljen e temperaturës në mënyrë që vera të ftohet shumë shpejt. Kripa ul temperaturën e ujit, por nuk e shndron okull. Mund të vendosni një shishe pije në frigorifer për disa minuta, por ky trik me ujë me krip reagon më shpejt dhe ftohet më mirë se ajri i ftohtë.